Një nga aleatët më të ngushtë të Vladimir Putinit tha të martën se Moska tani po luftonte me aleancën ushtarake të NATO-s, të udhëhequr nga SBA në Ukrainë dhe se perëndimi po përpiqet të fshinte Rusinë nga harta politike e botës. Putin e ka prezantuar luftën e tij në Ukrainë si një luftë eksistenciale me perëndimin arrogant dhe ka thënë se Rusia do të përdorë të gjitha mjetet që ka në dispozicion për të mbrojtur veten dhe njerëzit e saj përballë këtij agresori. Sekretari i Këshillit Rus të Sigurisë Nikolai Patrushev është parë nga diplomatët si një nga njerëzit radikal me më shumë ndikim tek Putin, që ka premtuar fitoren në Ukrainë pavarësisht një serie disfatash në fush betejë. Ajo që po ndodh në Ukrainë nuk është një përplasje mes Moskës dhe Kievit. Ky është një konfrontim mes Rusisë dhe NATO-s, mbi të gjitha mes Rusisë dhe SBA-së së Britanisë, tha Patrushev në një intervistë. Perëndimorët planifikojnë të rënojnë Rusinë dhe nëse do të munden edhe ta fshin atë nga harta politike e botës, shtoi ai. Se një ish spion sovjetik që e njeh Putinin që nga vitet 1970, kënd vështrimet e Patrushev japin një panoramë të mënyrës se si mendohet në nivelin më të lartë të Kremlinit. Në një analizë në stil sovjetik të perëndimit, Patrushev i konsideroi elitat politike perëndimore si të korruptuara dhe të kontrolluara nga korporatat shumëkombëshe dhe klanet e biznesit që kanë planifikuar dhe ekzekutuar revolucionet me ngjyra në të gjithë botën.